Raporti i progresit për Maqedoninë është real, por kjo nuk duhet të na amnistoj, por përkundrazi duhet të na jep shtytje që të vazhdojmë me realizimin e reformave që do të përmirësojnë standardet në vend. Kështu është shprehur lideri i BDI-së Ali Ahmeti duke komentuar raportin e Komisionit Evropian. Sa i përket kritikave të adresuara në raport, sipas Ahmetit, ato janë normale pasi me të njëjtat probleme ballafaqohen edhe shtetet që kanë aderuar në Bashkimin Evropian. Edhe Matej, angazhim kryesor, mendoj për Republikën e Maqedonisë duhet të ngelet zgjidhja e çështjes së emrit, sepse sa u takon reformave të tjera brenda shtetit, edhe shtete që aderojnë brenda Bashkimit Evropian kanë vështërsi lidhur me funksionimin e jurisprudencës, po edhe me çështje tjera sa u takon mediumeve të kështu me radhë. Por kjo që them unë nuk bën që të na amnestoj neve dhe të na rahatoj që ne të mos angazhohemi lidhur me reformat. Ahmeti duke komentuar kritikat e kryeministrit Gruevski ndaj Barrosos, theksoi se Brukseli mbetet partneri i Maqedonisë për interesat madhore. Ne nuk kemi hyrë në analiza të sipërfaqësore, por ne bëjmë analiza përmbajtësore të rekomandimeve që bëhen nga Brukseli dhe Brukseli do mbetet partner i yni për interesat madhore të Republikës së Maqedonisë. Edhe lideri i PLD-s Andrej Zhirinovski ka komentuar këtë sjellje të Gruevskit, sipas tij një sjellje e tillë vetëm kontribon në interes të fqiut jugor. Dhe ki povika site politički faktori vo državata në jedna masa i site zajedno. Udhëheqësit e lartë, e në veçanti, kryeministri duhet të sillet dhe të jap deklarata në pajtueshmëri me interesat e larta shtetërore të Maqedonisë. Në manifestime të tilla nuk guxon të ketë vend për emocione, fjalë apo konstatime që mund të dëmtojnë interesat afatgjate të Maqedonisë. Vlerësoj se paraqitja e tij ishte tetë jo taktike dhe se në këtë moment nuk na duhet betejë me Bashkimin Evropian. Zhirinovski ka sugjeruar kryeministrit Gruevski që të mbledhë në një takim të përbashkët të gjithë faktorët politik që të japin kontributin e tyre që vërtet agjenda e BE-s të jetë prioritet i lartë shtetëror, me çka do të shmangë stagnimi i mbetejmë i shtetit.